Alo Biçkia, jemi në Kasharaj. Liqeni, po zbresim poshtë te pallatet, ja dhe rezultatet. Koshin e kemi, po që si kemi plerat. Urdhro, tu kalojmë prroi poshtë. Te ky prroi vadit gjithë zona, po shiko si janë plerat aty. Si në Amazon, ka në Amazon kështu? Jo, s'ka. Po hajde dilni një në Kasharaj, kalojeni, shkelni, prekni Lushnjën, se na mytën plerat. Na mytën, na mytën, na mytën plerat. Edhe njëherë që ta dini si zonë, te kthesat e fundit. Ja dhe këtu që bie të keni burim, përrua, këtë çikë bukuri, po ku të lëmë bidonat, ku të lëmë plerat. Kështu që, kjo gjë këtu vesh i freskëllak, vesh vend se të vesh i piknik, vesh i tavolin, ka myt era plerave. Hajde e pastrojni, hajde se paguajnë lek njerëzit për të pastru plerat, hajde e pastrojni plerat. Se shiko sa bukuri është. Shiko sa këndshme, shiko, tu ka pas dikur, i bie të ketë pas i çezëm. Edhe kësaj t'i keni vënë tapë. O po dakord kjo. Shiko. Ati ma tam plera, shiko si u bën bidonat aty, shiko, kapi që bidonat. Po pse e burë dhe? Ja dhe për të përmbyll nga afër, ja koshi ja plerat, bën si u si shikojmë ato pjesë që kanë aty poshtë, po duhen pastruar ato.